do të vazhdojmë një tjetër bisedë. Do të lidhemi drejt për drejt me Turqinë, ku do të flasim me Flora Hajdarmatajn, e cila ka bërë një hulumtim për privatësinë në kohën e pandemisë koronavirusit. Flora, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Abbas. Po uroj që t'jeni mirë në këto ditë pandemia atje në Turqi. Faleminderit, gjithashtu, uroj që edhe ju t'jeni mirë atje në Kosovë. Si është situata në Turqi? Parë që janë diku rreth 95.000 të infektuar me COVID-19. Po, në Turqi, siç e ceket, janë të infektuar rreth 95.000 dhe rreth 2.200 janë të vdekur. Por në krahasim me shtetet e tjera, Turqia duket sikur po e menaxhon në mënyrë më të mirë këtë situatë dhe ka një koordinim me popullatën. Po ashtu shërbimet që ofrohen në Turqi për luftën kundër përshërimin e personave të infektuar janë falas. Po ashtu edhe është ndaluar shitja e maskave. Dhe domethënë këto maska ofrohen falas për personat që janë në 18 dhe mbi 60 vjeç është ndaluar të dalin jashtë, por nëse kanë ndonjë nevojë apo kërkesë, shteti turk mjafton vetëm një telefonat dhe ju ofron shërbimin e tyre. Kështu një farë forme shihet se kjo situatë po menaxhohet në mënyrë më të mirë të mundshme. Në ndërkohë, më intereson të di se si po funksionojnë universitetet. Për shembull, ju jeni studente, kandidate për doktoratur, për gazetari në Universitetin Anadolu atje, si po ja bëni me ligjëratat me këto? Po, prej vendimit që morëm nga mesi i marsit që mësimi të kaloj online, edhe gjitha unë në fakt përcjellja ligjëratat direkt në universitet, dhe jeta jonë kishte një rutinë, domethënë shkollë, shtëpi, ligjërata, bibliotekë e tjerë. Pas këtij vendimi, ligjëratat filluan të u transformuan domethënë online edhe provimet po ashtu. Universiteti Anadollit në Turqi është një universitet që merret shembull dhe ka një eksperiencë të madhe në mësimin online dhe shumë universitete në Turqi e marrin si shembull këtë universitet dhe kanë përfituar nga praktikat e këtij universiteti. Kështu që jeta jonë vazhdon në mënyrë normale me mësimin online, me librat, me hulumtimet e ndryshme. Si që është ky hulumtimi për privatësinë në kohën e koronavirusit, besoj që është një temë shumë e rëndësishme këto ditë që ndoshta është lënë pak në harres nga njerëzit apo nuk i kushtohet shumë vëmendje. Po, në fakt në këto kohë po diskutohet më shumë rreth çështjes së komunikimit dhe rëndësisë së komunikimit në kohën e pandemisë. Po ashtu po diskutohet edhe çështja e lajmeve të rreme, fake news, që është normal një temë shumë e rëndësishme në mënyrë që të mos përhapet ajo frika tek njerëzit. Por ajo çfarë po ndodh në fakt është diçka edhe më e rrezikshme, është se në emër të shëndetit publik po bëhet marrja e dhënave personale. Si po bëhet kjo? Këto dhëna fatkeqësisht shumë shtete kanë filluar të bëjnë përpunimin e dhënave përmes aplikacioneve të ndryshme, përmes mjeteve të ndryshme. Për shembull, shtetet si Kina, Izraeli, shtetet aziatike, Rusia e tjerë kanë filluar dhe tashmë kanë bërë një praktikë të tillë. Pra në fakt shkelja e privatësisë është një çështje që është diskutuar me vite, por me këtë rastin e pandemisë haptazi janë ngushtuar aq shumë kufijtë e kësaj privatësie dhe janë zgjeruar aq shumë kufijtë e vëzhgimit, saqë domethënë është e vështirë të dallohet ajo sfera publike dhe ajo private. Siç e ceka, këto vendet kanë filluar të përdorin këto mjetet dhe teknologjitë më të avancuara për mbledhjen e këtyre dhënave. Por kur vjen çështja tek vendet e Bashkimit Evropian, edhe ato kanë filluar të përdorin teknika të ndryshme, edhe të përdorin ndoshta edhe ato teknikat e ngjashme për marrjen e dhëna, përveç se po diskutohet me debatin mes jetës, domethënë edhe shkeljes së privatësisë dhe shëndetit publik. Drejt vëzhgimit vullnetar, si njerëzit po pranojnë të vëzhgohen vullnetarisht, më intereson të di në këtë kohë pse po pranojnë ata një gjë të tillë. Në fakt, në këtë kohë, njerëzit edhe më përpara me adaptimin e teknologjisë dhe përdoриmin e rrjeteve sociale, ata kanë një farë forme ne jemi nënshtruar një sistemi të tillë, por nuk jemi edhe as shumë të vetëdijshëm.
Por me këtë kohë njerëzit në emër të shëndetit edhe për të ndirë më sigur kanë filluar të marrin edhe të pranojnë edhe të shkarkojnë aplikacione të ndryshme si Stop Corona, apo edhe në Turqi është dalë një aplikacion e ri, Hayat Evesar, ku aty mund të vendosni të dhënat e juaja personale, të hapni Bluetoothin, të lejoni qasje në lokacionin tuaj dhe mund të shikoni nëse ndodheni në një zonë ku jeni shumë të rrezikshme apo që nuk është shumë e rrezikshme. Dhe përveç kësaj janë edhe shumë zona tjera që merren, domethënë gjatë kësaj kohe, po ne që nuk jemi të vetëdijshëm. Për shembull përmes kamerave dhe vëzhgimeve që bëhet nga jashtë, është një formë tjetër që shteti po e menaxhon. Por kjo ana tjetër nga shtëpitë tona dhe një farë forme publikime, sepse në këtë kohë njerëzit sikur domethënë një farë forme interneti ishte një e mirë, pasi që arriti njerëzit të izolojë dhe njerëzit filluan një farë forme të postojnë, të kalojnë kohë shumë në internet dhe puna shumë gjëra tjera. Por ana tjetër është se kjo i ndihmoi dhe postimet e shumta ndihmuan që ky vëzhgim të bëhet edhe më i gjerë. Dhe kështu po ecim drejt një vëzhgimi dhe ndoshta nuk dihet në të ardhmen se si do të përfundoj kjo situatë. Do thotë edhe mediat sociale kanë pas ndikimin e vet në ndryshimin e perceptimit të privatësisë. Po. Në fakt, unë kam bërë një temën e mastrit që e kam përfunduar në Kosovë, e kam përfunduar në Izmir, por e kam bërë ulëmtimin në Kosovë, në Universitetin e Prishtinës, me studentë atje, kam bërë sa pyetje rreth ndryshimit të perceptimit të privatësisë dhe vëzhgimit, që sa janë të vetëdijshëm që po vëzhgohemi. Shumica nga studentët e kanë pranuar që rrjetet sociale luajnë një rol në ndryshimin e perceptimit të privatësisë, pasi në të kaluarën për ta privatësia dhe shumë gjëra të jetës private kanë qenë shenjta dhe nuk kanë pranuar që t'i ndajnë me tjerë. Por me kalimin e kohës dhe viteve dhe këto rrjetet sociale dhe mediat e reja kanë ofruar shumë opsione, saqë ti vazhdimisht i përmbushish ato dhe në këtë mënyrë ka filluar të ndryshojë edhe ai perceptimi dhe sidomos ditët e fundit siç shihet postimet kryesisht janë bërë nga shtëpitë, nga zonat që është nga pjesa që është edhe më private. Edhe çështja tjetër ka qenë sa kanë qenë të vetëdijshëm për vëzhgimin që bëhet. Ata kanë menduar se një gjë e tillë nuk bëhet domethënë për pasi janë njerëz të zakonshëm, bëhet vetëm për njerëz që janë të famshëm apo për politikanët. Por siç thotë edhe studiuesi i këtyre i çështjeve të privatësisë dhe vëzhgimit, David Leon, që vëzhgimi tashmë funksionon për çdo njeri dhe mediat e reja po marrin, po klasifikojnë, po analizojnë këto dhëna në mënyrë të papar dhe tashmë ne nuk figurojmë si njerëz, si persona, si individ, ne figurojmë me emra, me kode. Realisht ashtu është duke shkuar botën, por po shpresojmë që sa më pak të kenë qasje në privatësinë e njerëzve, sigurisht se të gjithë duan që ta kemi privatësinë tonë dhe ajo është e shenjtë, por para se të përfundojmë këtë bisedë, më intereson të di nëse ka shumë studentë kosovarë atje në universitetin ku ju jeni duke kryer doktoraturën? Po ka studentë kosovarë, ka shumë studentë, po nuk e di saktë numrin e tyre. Një pjesë nga ata nga shoqëria që kam pas në momentin që u mor vendimi për mësimin online, ata kaluan, domethënë u kthyn në Kosovë dhe qëndruan për 14 ditë në karantinë atje. Në fakt edhe ne mendonim një gjë të tillë të ktheheshim, por nuk i ndiheshim të sigurt, pasi që kur nuk e dini diçka, ndihesh i frikësuar dhe kishim frikë se gjatë udhëtimit apo shumë mund të infektoheshim. Kështu që vendosëm të rrinim këtu, ndoshta kjo me shpresën që kjo situatë të përfundojë sa më shpejt dhe t'i kthehemi jetës normale. Ndërkohë familja juaj është mes Prizrenit dhe Tropojës, po dëgjoheni me ta si është gjendja atyre? Po dëgjohemi rregullisht, edhe ata mirë janë, situata edhe në Shqipëri duket që është nën kontroll, nuk ka shumë raste, edhe në Kosovë po ashtu, shpresoj që mos të bëhen raste shumë mëdha, mirë. Shqyqër Zotit janë mirë. Flora, nëse nuk ke diçka përmeshtu për fund, unë falenderoj shumë për këtë inkuadrim dhe për pasqyrimin e kësaj teme shumë të rëndësishme për ditët e sotme.
Edhe unë ju falenderoj shumë për ftesën në emisionin tuaj. Edhe uroj që kjo kohë dhe kjo pandemi të zhduket sa më shpejt dhe ne t'i kthehemi jetës normale. Faleminderit shumë. Uroj që të jetë ashtu.